ka miliarda gur në bot, por shumica për tyre janë të pavlerë. Me gjitha të ka dhe disa gur të rral që mund të kushtojnë miliona dolar. Ju mund të jeni duke menduar për diamante, rubin dhe zafir, por ato janë vërtet mjaft të zakonshëm dhe të pavlerë në krahasim me gurët që do të shihni në këtë video. Këta gur janë pothuajse të pamundur për të gjetur dhe ndonjëherë shumë prej tyre as që duken të vërtet, por në fakt janë goxha të çmueshëm. Nga gurët e çmuar që shkëlqejnë, të cilët as nuk vijnë nga ky planet, deri te gurët që çuditërisht gjenden në trupin e disa kafshëve, sot do të shihni me të vërtet çudira. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Kjo sferë gjigante duket e krijuar nga njeriu, por nuk është ashtu. Quhet Perla prej Floriti dhe është margaritari më i madh në botë. U zbulua në Mongoli në vitin 2016 dhe emrin e ka marrë nga minerali florit, i cili është edhe përbërë si kryesor i këtij guri të çmuar. Madje kjo është arsyeja pse është në ngjyrë jeshile kaq të ndritshme. Ky gur manitës madje merr një ngjyrë të gjelbër në të kaltër kur është në errësirë. Mbahet si një nga gjetjet më të vlefshme dhe të rëndësishme në historinë kineze dhe vlen më tepër se çdo copë diamanti ose ari që është gjetur ndonjëherë në vend. U deshën më shumë se 3 vjet që minatorët të nxirrnin këtë margaritar gigant. Për shkak se kjo perlë është e paçmueshme, nuk dihet saktësisht sa do të kushtonte në të vërtetë. Por nëse del në ankant, shumë ekspertë thonë se mund të arrijë një çmim prej më shumë se 150 milion dollar. Tani për tani mund të shihet në muze të ndryshëm në Kinë dhe së shpejti do të mbahet një ankant ku do të thyen rekorde botërore për çmimin që do të ofrohet për këtë margaritar. Guri kobrës njihet edhe si perla e gjarprit. Guri është në fakt një kockë e gjetur brenda trupit të kobrës. Ajo mund të nxirret nga trupi i këtij gjarpri pa dhimbje dhe më së shumti është një praktikë që përdoret në Amerikën e Jugut, Afrikë, Indi dhe Azi. Ju sigurisht e dini që kobrat mund të jenë të rrezikshme. Pra pse do të rrezikonte një njeri të nxirrte gurin nga një kobër? Shumë njerëz besojnë se guri i kobrës mund të përdoret si ilaç ose antihelm në rastet kur një gjarpër ju kafshon. Kjo nuk mbështetet nga mjekët në fakt, por shihet si një ilaç popullor në shumë kontinente. Guri ose mund të nxirret nga kokat e gjarprinjve ose bishti. Sidoqoftë, ky gur është kthyer në shqetësim për ekspertët mjekësor, sepse njerëzit e kafshuar nga gjarprinjt do të përdorin vetëm gurin si antihelm dhe nuk do të kërkojnë kujdesin e dur mjekësor. Kjo mund të bëjë që disa njerëz të lëndohen rënd ose të vdesin nga pickimet e gjarprinjve. Shumë besojnë se po të ketë një gur kobre janë të mbrojtur nga çdo lloj helmi nga gjarprinjt. Por shumë profesionist mjekësor paralajmëruan se ky gur nuk siguron asnjë mbrojtje nga çfarëdo lloj helmi i çfarëdo lloj kafshë. Shumica gurve të çmuar gjenden natyrshëm në natyrë, gërmohen nga minatorët ose gjenden në përshkëmbinj të tjerë më të mëdhenj. Kjo është arsyeja pse në tetor të vitit 1996 bota u shtang pasi një vajzë 12 vjeçare nga Beiruti në Liban pohoi se ajo po lëshonte lot në formë kristalesh. Po e dëgjuat mirë, në vend të ujit nga sytë e vajzës dilnin gur. Ekspertët nuk ishin të sigurt nëse kjo ishte një mrekulli apo një enigmë mjekësore. 12 vjeçaria Hasna Masalmani nxirrte nga sytë deri në 8 kristale qelçi në ditë. Edhe pse gurët e kristalt ishin shumë të mpret, kjo nuk i shkaktoi asnjë dëmtim syve të saj. Mjekët u manitën totalisht nga kjo ngjarje dhe shpejt fitoi vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Në fillim doktori i saj Ahmed mendoi se vajzës thjesht mund të kishte hyrë një gjam në sy, por ai shpejt kuptoi se nuk ishte kështu. Ai u mundua të nxjerrte disa nga kristalet, por ato vazhdonin të shfaqeshin.
baba i Hasnas, Muhamedi, tha se është një mrekulli nga Zoti. Kjo bëri që shumë njerëz fetar të dyndeshin në shtëpinë e saj mbrapa një lugine në Liban. Ata donin të merrnin ndonjë nga kristalet që dilnin nga syri i saj. Mjekët amerikan gjithashtu ekzaminuan rastin dhe nuk mundën të dilnin në një shpjegim shkencor, por thanë se nuk ishte një mrekulli. Në vend të kësaj, ata e trajtuan rastin si një mister mjekësor dhe madje dy dekada më vonë mbetet ende një mister. Thuhet se Hasna ende nxjerr kristale nga syt në vend të lotëve, por askush nuk e di pse. Shumë gra ndërrojnë që një ditë t'ju bëhet dhurat një unaz diamanti nga i dashuri i tyre. Por nëse nuk keni gishtat më të fort në botë, me siguri që nuk do të jeni në gjendje të mbani në gisht një unaz me një diamant të tillë. Diamanti kulinan është diamanti më i madh i gjetur ndonjëherë. Në 25 janar 1905, minatorët pogërmonin në minjerën kryesore në Pretoria në Afrikën e Jugut. Pikërisht në atë ditë, një nga minatorët bëri zbulimin më të rëndësishëm të atyre korave. Bëhej fjalë për një diamant 3106 karat. Ajo u gjet 5.5 metra nën tokë dhe peshonte 600 gram. Në vitin 1905 ishte diamanti më i madh i gjetur ndonjëherë dhe më shumë se një shekull më vonë ky rekord botëror ende nuk është mundur. Diamanti u prej në 9 pjesë shumë të mëdha dhe mbi 100 copa më të vogla. Këto mund të gjenden në muzet dhe koleksionet private në të gjithë botën, përfshirë edhe brenda kullës së Londrës. Mund të keni dëgjuar për këtë gur në lojrat e Minecraft, por në të vërtet bëhet fjalë për një gur që formohet nga ftoja e shpejtë e lavës së vulkanëve. Meqë gjendet vetëm në zonat afër vulkaneve aktive, normalisht që është edhe shumë i rrallë sigur dhe është shumë e rrezikshme për ta zbuluar atë. Guri njihet për një tekstur të qelç dhe plot shkëlqim. Në shumicën e rasteve, obsidiani është i zi, por mund të gjendet ndonjëherë edhe në ngjyra të tjera. Kur ky gur ka shkëlqim shumë ngjyrësh, merr emrin obsidiani i zjarrit. Guri ka shtresa nanokristalesh të magnetizuar. Kjo krijon një shtres të manitshme shumë ngjyrshe që nuk do të mund ta shihnit në asnjë lloj guri tjetër të çmuar. Por nëse doni të merrni në dorë ndonjë obsidian zjarri, ju themi se është pothuajse e pamundur. Deri tani është gjetur vetëm në një vend, në malësitë vulkanike të Oregon në SBA. Ndërsa obsidiani i zakonshëm mund të gjendet kudo në botë ku ka vulkane. Thuhet se një kur i vogël i obsidian zjarri mund të kushtoj 10 mijëra dollar, por nëse i keni parat, atëherë ndoshta ja vlen sepse duket vërtet hipnotizues. Gurët e çmuar janë shumë të bukur dhe normalisht shumë të vegjël. Kjo vlen edhe për topazin, i cili është një perlë shumë e rrallë. Por në fakt nuk do t'ju bjerë rasti kur të shihni një gur të çmuar kaq të rrallë, të bukur dhe relativisht të madh në krahasim me të tjerët. Topazi që po shihni në video është ndër më të mëdhenjtë e zbuluar ndonjëherë, i gjetur në Brazil dhe peshon rreth 37 kg. Ky gur i çmuar ka thyer rekord për vlerën e 31.000 karatëve. Thuhet se është i paçmueshëm dhe tani është në pronësi të koleksionit mbretëror britanik. Nëse ndonjëherë vizitoni kullën e Londrës, mund ta shihni me syt tuaj këtë gur të çmuar. Copëzat për jarë janë shumë të çmuara, por ju me siguri po pyesni cila është copëza e artë më e madhe e zbuluar ndonjëherë. Për t'ju shuar kureshtjen, ju themi se është copëza e artë e Holtermann. Ishte ekzemplari më i madh për jarë që ishte gjetur ndonjëherë. Pesha ishte 286 kg dhe përmbante në brëndësi rreth 85 kg art të pastër. U zbulua në tetor të vitit 1872 në Australi gjatë një gërmimi në minjerë. Personi që e gjeti ishte minatori Bernard Otto Holtermann, sipas të cilit u emërtua dhe pasuria e gjetur. Në ato kohë vlera e copës së arit do të shkonte deri në 15.000 dollar, kurse në ditët e sotme arrin në 5 milion dollar.
Jubileu i art është një nga diamantet më të rëndë në botë. Diamanti peshon mbi 109 gram dhe është 545 karat. Ai është gjetur në minjerat kryesore në Afrikën e Jugut. Jubileu i art aktualisht është në pronësi të familjes mbretërore të Tajlandës. Smeraldet janë gurë të çmuar shumë të rrallë, të bukur e të gjelbër. Por smeraldi Bahia është smeraldi më i madh në botë. Peshon rreth 341 kg dhe vlerësohet të jetë rreth 180.000 karat. Smeraldi është gjetur në 2001-shin brenda një minjere smeraldesh në Brazil. Besohet se ky gur vlen më shumë se 100 milion dollar. Por është thënë gjithashtu se ky smerald është i mallkuar. Ai pothuajse humbi nga uragani Katrina në 2005-ën dhe u vodh në 2008-ën. Në një moment ai u rëndit edhe në eBay për 75 milion dollar. Aktualisht është në pronësitë një personi të panjohur i cili nuk do ta zbuloj identitetin e vet për arsye sigurie. Por nëse mallkimi është i vërtet, ndoshta ai do të identifikohet së shpejti. Dora e besimit është një nga copëzat më të mëdha të arta në botë. Me 26 shtator 1980, Kevin Hillier po përdonte detektorin e tij të metaleve. Ai nuk priste të gjente ndonjë gjë të veçantë, por e gjeti. Ai rastësisht u has me një nga copëzat më të mëdha të arta në botë. Ajo peshonte 28 kg dhe vlen 5 milion dollarë.